Universiteti i ri do funksionoj në tri gjuhë, shqip, maqedonisht dhe anglisht. Ai do ketë 14 programe për ciklin e parë dhe të dytë, kurse është para parë të filloj në vitin e ardhshëm akademik. Si pas propozuesit, qëllimi i zgjedhjes së propozuar ligjore është plotësimin e nevojeve të kuadrëve të larta profesionale në fushën e shkencëve tekniko-teknologjike, matematikore dhe shoqërore. Dhe gjithashtu, kjo praktik është edhe për, ose ky model ka qenë edhe për Universitetin e Tetovës në cilin gjuha, ose studimet janë gjuhën Shqipe. Aspekt tjetër që duat të sqaroj është që me ligjet për themelimin e universiteteve publike, në asë njërin dërim tani nuk është definuar se gjuha, sepse kjo definohet gjuha e studimit, sepse kjo definohet me ligjin për arsimin e lartë, me elaboratet dhe me statutin e institucionit për arsimin. Deputeti PDSH Soran Ibrahimi, duke u drejtuar deputetve të BDI-s dhe të ministrit të arsimit, tha se pari parelemruar se kjo universitet do jetë vetëm për shqiptarët, por pas disa ditve doli kryeministri, tha se do të mësot dhe në maqedonisht, dhe kjo është një gjysëm e vërtet dhe mashtrimi tuaj, PDSH me amandament kërkoj që universitetit të mësot vetëm në gjuhën Shqipe. Këto janë të gjitha këto gjysëm vërteta, si kjo çështja e universitetit tani që mundoni ta mashtoni opinionin se po bani një punë të hajit, po bani një punë të madhe, dhe po themeloni universitete dhe po krijoni vatra dije. Ndaj deputetit Ibrahimi reagoi e jup rrostemi nga BDI, duke mohuar se ky është gjest populist. Ai tha se universiteti do jetë i mirëseardhur për studentët shqiptar, sepse prej fushave të shkencave teknike ka kuadro deficitare. Zotë një Orhan Ibrahimi, të jeni shumë të sigurt se universiteti do tjetë në gjuhën Shqipe, por është shumë mirë në universitet të angazhojmë edhe profesor edhe në gjuhën angleze, të angazhojmë profesor edhe nga jashtë Maqedonia, të angazhojmë edhe profesor nga Maqedonia, edhe pse janë në gjuhën maqedone, le të vinë pasi që ne dëshirojmë në shekullin 21, shekulli i një shoqërie të informacionit. Propozimi i PDSH-s nuk kaloi para Komisionit të Arsimit. Ligji është dhënë për shqyrtim në seancën plenare.